që bo shumë e rëndësishme. Shiko, ideja është, patjetër që ne duam të gjithë, duam lek. Bëjmë një punë, marrim lek. Por kur vjen puna tek dhurata, tek ajo që dhurohet, e di shumë mirë që jam shumë i qartë që shpeshherë ja fusim dhe kot, por shumë duam një dhuratë me lek. Bëjmë një dhuratë që tjetri nuk i pëlqen dhe kjo edhe kjo është, rrezik. Është rrezik, ëh. Dhe po themi ata që japin lek, do përgjithsisht janë njerëzit e moshuar që japin lek me idenë që sa se ku e diun se çfarë pëlqen, ti ku e diun se çfarë do përgjyshet, apo kush ka mundsi, domethënë. Ti dhuron janë, çka unë përgjithsi unë dhuroj. Unë dhuroj bëj dhurata, domethënë, sidomos për festat që jemi duke folur tani. Festat që jemi duke folur tani nuk kanë nuk ka kuptim, domethënë të mendosh që unë dhurojnë lek. Bën vetëm libra? Jo, apo? Bëj dhurata të ndryshme. Sigurisht librat mendoj që është ajo dhurata më e mirë, sepse unë e di pak a shumë dhe e di se kur jap një libër di se çfarë të zgjedh. Kurse për sa i përket për shembull një shoqe, një make-up apo një është e lirë deri në një farë pike, patjetër sepse mund të bësh edhe 3 libra. Janë shtrënguar tashmë. Shkon 50.000 lekë. Jo, po mund të bësh dhuratë 3 libra si për shembull një rast kisha një shoqja ime në fakt ajo tha, çka do të përdor një çikun, do bëj kam një dark, tha, dhe do bëj një dark me janë 8 persona. Nuk po t'i them emrat dhe nuk më tha emrat, por u tha se çfarë bënin secili si profesion. Kështu që un pak a shumë një nga cilë për shumë ishte dhe një arkeolog, i thash një arkeologu, letërsia, apo letërsia e së shkuar, po thejmi, do t'i vlej, dhe është një gjë që mund të lexoj. Dhe paka shumë e apo shtata, dhe ajo përnë nga tre libra, po që jo shumë, do me thënë, kjo ide. Kjo gjetje. Dhe, unë pak isha në, tani sa më këthyër isha jashtë, dhe kam parë radhë në gjitha dyqanet, por si kam parë në librari, ju betohem dhe këtë e kam nuk e them sepse jam njerëz të cilët qëndrojnë në radhë sepse ishin dhurata më e zakonshme. Domethënë, është një sepse ti nuk do bësh dhurata shumë të shtrenjta, dihet të shumë qenë të librit. Kjo është fatkeqësia, por nuk e dim nëse s'ndodh tek ne, se ndoshta edhe mund të ketë dëshuar, por Lorenc, ti vet jep dhuratë. E vëmë re kur ishte panajeri i librit.